Përshëndetje Sadre, përshëndetje trener, dhe ishta pak mi do dhe sekonda për ty trener, dhe ishta më të falenderu, falenderit për momentet këqia që e konën të onë, se në momentet mira s'ke nevoj, se e di që je gjithmonë. Falenderit për gjitha fjallë që i ke dhënë ndaj meje, për Zotin e Madh i Madh për bazë gjitha këto gjona, edhe falenderit. Faleminderit a Zotit që kam qenë në urdhrat e tua dhe që kam arrit me mësu sa do pak për futbolin evropian. Edhe vetëm du me të rru të natë mirat me pos shnetën edhe me na knoq halo ma shumë se ki halo mundësi mi dho ma shumë futbolit Kosovës. Bravo, bravo të kitë jetës. Kur thash bomba dhe kur të livdua që i thohet, ti me lua që po të rajtë që. Ta me zërë së një shtenë, Allah. Apo thoi një smejt e o maj vërdit, lo. Si që po këshirë mua. Fën me ta, lo. Fantastik, jes Adri. Jasi, ju o pasha zëvët. Jasi rasol, po unë bishti, unë qefi jam o maj madhe me thonë Albin Kurti, jes Adri ja o maj mire, po hajse shtene. Së mone shtene me zarë, kërsi jo, lo. Jasi rasol, në edhe Milin Doku, dy godë shenusit edhe dy njerë që kam bu këtë gjëshonë për Shqipëri. Edhe Jasiri nuk është grumbullu ma erët pi trenerit e direja. Ka fillu me grumbullu Silvinja dhe e ka dhonë një gol decisiv edhe me Moldavin të ngjajshëm. E ka vjedh topin të goli jonë që e shenum kundër Qekis. E ka vjedh një top në zonat ku është shumë rezik për kundërshtarin sepse kundërshtari ke i hapun. Do me thonë edhe pëllun shumë mirë. Edhe mirë lindi do me thonë këta janë dy lojtarë që ma heret nuk i ka pas Shqipnia, pa, nuk i ka pas në radhët e veta edhe për momentin që gjëna që si këna mona ta shte o më shtmet vërtet për mirë lindin bile Jasiri ma heret ka lujt sepse dëshira Jasirit ka qenë me lujt vetëm për komtarën shqiptare a mirë lindi ka përjetu nuk ka përjetu kon atleta këtu sepse goldshenus i ligës Kosovës nuk e kam ftu goldshenus i dyti ligës Slovenis nuk e kam ftu. Shkoj u transferu në Rubin Kazan në kampionatin rus o një kampionat shumë i fort sigurisht. Prap nuk e kam ftu edhe unë e kom ditë se i kom njohë kvalitetet e Mirlindit edhe e kom ditë që është një lejtar fantastik edhe Mirlindit do të bëhet lejtar shumë i madhë Mirlindit do të përfundoj dikun seria në klubet matë noja Ismeta, për ta mërë me që të me thonë keq është me thonë për këmëtore e ju në është shëndru një e ka thonë edhe Bekim Agjiu deputeti Kosovës si ja u të shkullë për trajnirat e uj dëtë realisht po vinë këto burë për bojnë ajgore me neve dhe për shkujnë realisht ajgore është dhe ndeshje për u mbi pali dhe burë treneri është e ka rolin shumë e rëndësi e ka detyren dhe me thonë E ka detyrën ky që në sukses të ne na peshojmë të Shqipnia. Peshojmë të Shqipnia çfarë ndryshimi ka bëu ky trenerit Silvinja, sigurisht. Silvinja. Edhe unë shpresoj që edhe te na do të më arni të lëshë. Se mos mund për shkakun thashë edhe privatisht tonë ai konsolion me mojt bashkë jo ai mbledhje se kanë ndeshje të fituar edhe pi tavolinës, edhe pi shkrimeve, edhe pi për shkakun këtij momentin ndeshja Kosovë-Rumani. A kanë gabuar sipas te që janë këtu në fushë? Qëka kështë e vepru ti të shekon trener? Ta shte me Romanin, me Romanin o dasht me fitu atë ndeshje. O dasht mu fitu ajo ndeshje. Janë dhe ndeshje që duhet mu fitu. Okej, po që pelion së sun këna fitu, qëka? A ka bu mu rikthuja ju? Ta shte janë ato regula... Qëka kështë e vepru ti për shumë, të shekon me në Silvin, të ati, e digre? Onë për vete, ose si shadalic, po nuk vendos atë... Nuk vendos treneri. Po kusht e mund më qitë, për shumë më thonë, po se pa treneri, aty vendos delegatin ndeshës për ndeshje, por aty vendos drejtori, menageri skuadrës, janë komunikim. Po veç pat pankorta raciste. Është e vërtet. Slogoni UEFA-s është në racizëm. Është e vërtet. Pa ta e ngonë kundrë slogonit, jo kundrë neve, ma shumë kundrë slogonit. Është e vërtet që pat edhe mu vje ketë se na me Romon s'kemi kur gja. Atër ketë që kryeministri ju nësë reagoj? Po, shumë keqë. E këndosh me reagu, si pas meje. Shumë keqë, shumë keqë e këndosh me reagu. Veç me futbolla mujna me arritë në butë, po me nëjone. Po këndosh me reagu edhe mu vje ketë se na me Romon t'as kemi pas kur gjëtë keqë. Na i kemi pas rilinda si tonë, ka nëjë qëjtë në Rumuni. Po, Rumuni është, e ka shkru himnin
himnin e himnin ton. Dhe flamurit të bashkuar me një dëshirë në qytet. Ato, edhe krejt rindësit ton kanë ajt shumë atje dhe kemi pas një histori jo të keqe me ta. Nuk, jo, nuk kemi pas një histori kur fart keqe, as kemi pas luftë, as kemi pas kurrë, nuk e di ata pse më marr. Por këta armiqtë ton janë shumë ata ditën natë punojnë, nuk nalen ata, nuk janë po.